Shikues të ABC News, ju përshëndes, unë jam Fabiola Hoxha, jemi së bashku në Njuzar për të parë zhvillimet më kryesore të derit tanishme. Shpëtimi Drizi i PDU-s ka firmosur sot bashkë me 47 deputetë të opozitës për të ndryshuar përbërjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore. I Drizi i është bashkuar iniciativës së Gazmend Bardhit kundër Lulzim Bashës duke i kërkuar kuvendit shkarkimin e Enkelit Ali Beajt dhe zëvendësimin me Oert Bylyk Bashin. Në shkresën që ju është nisur edhe ambasadave, kërkohet të ikin të gjithë antarët aktual të reformës që përfaqësonin opozitën dhe zëvendësohen me të tjerë. Lista e re e propozuar për antar lë jashtë të gjithë grupin e Bashës dhe e plotëson komisionin me antar të foltores. Bardhi dhe kolegët e tij thonë se Bashës i takon vetëm një antar në këtë tryez, pasi ka me vete vetëm 7 deputet. Nëse ata do ta kërkojnë antar, Bardhi zotohet t'ja jap. Komisioni Reformës Zgjedhore pritet të mbahet sërish nesër. Opozita i blokoi sërish sot punimet dhe diskutimet në parlament, por aksioni ishte më i përmbajtur, munguan flakadan dhe tymues dhe në vend të tyre u përdorën zhurmues dhe pankarta në anglisht kundër Edi Ramës. Brenda 12 minutash socialistët miratuan pa debat 13 pika të rendit të ditës. Të tejnë të opozitarët u treguan më të përmbajtur, duke i zvendësuar kapsolat me pankarta dhe flakadanët me zhurmues, në mënyrë që edhe të protestojnë, por edhe të mos përjashtohen deri në 2 muaj, sipas rregullorës së re të shpërsuar nga Partia Socialiste. Pankartat në anglisht kundër Edi Ramës duke qenë si një përpjekje për të komunikuar me ndërkombëtarët. Në seancë mungoi dhuna dhe në këtë klim të re, masat mbrojtse i lehtësoi edhe shumica. Ju lutem garda largoni. Megjithkëtë, garda u riaktivizua menjëherë kur Albana Vokshi ju afrua kryeministrit. Në krye të opozitarëve këtë javë ishte Ervin Saljani pas përjashtimit të Gazmend Bardhit dhe Flamur Nokës. Ai i tha kryetarës së kuvendit se nuk do të lejonin normalitet, e protesta ende vazhdonte. Ju lutem të zini vendin. Ndaj majoranca kaloi direkt në votim të 13 pikave në rendita. Jashtë kuvendit, dy pjesët e demokratëve vijuan replikat me njëri tjetrin. Të hapur dhe t'i mbështesin, i tha. Por kjo nuk mund zhvillohet, duhet të dalim nga loja irracionale ose krejt e ambicie personale, kush ulet në karrige, kush del nga karrige. Kjo po vret interesin opozitar, pavarësisht nëse mbrohet në mënyrë të arsyeshme siç mendojmë ne, pavarësisht nëse mbrohet në mënyrë më agresive siç bën palla tjetër. Nuk mund të ketë një parti apo një grupim që nuk është as parti me 7 deputet, ketë 4 përfaqësues dhe grupimet opozitare të gjithë partitë bashkë me partinë më të madhe që është Partia Demokratike dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike të mos kenë përfaqësimin e bashkëkryetarit. Socialistët pas 12 minutash seancë ikën në shtëpi, duke i lënë opozitarët pa koment në përballjen mes vetes. Amendamenti të opozitës për përfshirje në amnisti penale edhe të deputetit Ervin Saljani i ka dhënë përgjigje ministri i drejtësisë. Në Real Story, Ulsi Manja deklaroi se majoranca është e hapur për propozimet e opozitës, por jo me kushte dhe ligje me porosi. Manja tha se 84 votat për miratimin e kësaj nisme do t'i gjenë edhe brenda deputetëve të opozitës. Ligji për amnistin penale që pritet kaloj për votim në parlament në 8 shkurt, duket se nuk do t'i pajtoj shumicën dhe opozitën e cila, të martën, depozitoj një amendament për të përfshirë në amnisti edhe deputetin e Partisë Demokratike, Ervin Saljani, i dënuar me një vit burg për çështjen e njohur si babale. Në Real Story, ministri i drejtësisë Ulsi Manja tha se majoranca është e hapur për propozimet e opozitës, por jo me kushte apo ligje me porosi, me emra të përveçëm. Është gjë më e pandeshme të kondicionosh votën për një ligj amnistie, një ligj human, që në vetvete është ligj human, për një agent të caktuar politike, apo për emra të caktuar. Opozita ka çfarë kërkon në këtë ligj. Amnistie ka, mund të gjendën pikat e dakordësisë për këtë ligj amnistie, por nuk duhet ta kondicionoj dhe ta personalizoj për emra konkret apo për vepra penale konkrete. Megjithatë, ministri është i bindur se do të bëhen 84 vota për ta kaluar amnistin penale në kuvend. Deputet të opozitës kanë qenë
ndoshta nga nxitësit kryesor që unë si ministër drejtësie të shpejtoj bërjen e ligjit të amnistisë. Pra ju thoni që i keni votat për amnistin penale? Unë them që votat do të bëhen për amnistin penale, sepse di që ka shumë koleg, në radhë të opozitës, që le të themi e konsiderojnë, e dinë rëndësin e kësaj amnistie dhe impaktin që përcjellin në zonat tek qytetar, tek familjet e marginalizuara. Ministri i Drejtësisë sqaroi dhe kategoritë që përfitojnë nga ligji amnistisë penale. Nga amnistia përfitojnë të gjithë gratë që janë dënuar për një vepër që dënohet deri në 3 vjet me 4 vjet burgim ose që u ka ngelur pavuajtur nga dënimi 4 vjet. Burrat derin 3 dhe që ju kanë ngelur më pak se 3, edhe të miturit, brenda atyre kufizimeve që ka përcaktuar ligj. Por saktësoi dhe dënimet që nuk përfshihen amnistin penale si burgimet e përjetshme apo edhe ato për korrupsion. Personat e dënuar për krime kundër jetës, për vrasje të cilësuara. Edhe nëse u kanë mbetur fare, 3 vjet ose më pak? Fare. Vrasja një gruaje shtatë zonë, vrasja e fëmijëve të mitur. Këta janë vrasje në rrethana cilësuese. Dhe kategoria e tretë që nuk përfitojnë nga kjo amnisti, janë personat e dënuar nga gjykata e posaçme. Shkrimet të rënda dhe korrupsion. Për të gjitha ato vepra që janë në kompetencën e kësaj gjykate. As ata që janë dënuar nga SPAK-u, por nuk përfitojnë as ata që janë dënuar nga gjykata juridiksionit përgjithshëm. Ata që nuk përfitojnë si kategori janë zyrtarët e lartë publik, subjektet e deklarimit pasurisë, kryesisht janë zyrtarët e lartë publik. Nuk përfitojnë veprat penale të korrupsionit dhe ata që janë dënuar në kuadrin e grupit strukturuar kriminal. Ministri deklaroi se amnistia penale bëhet me qëllim lehtësimin e sistemit të burgjeve për shkak të mbipopullimit dhe kostove të larta. Manja hodhi poshtë deklaratat e Lulzimbashës se majoranca po kërkon të kontrollojë SPAK-un përmes një komisioni në kuvend. Ministri saktësoi se drejtësia e re është rësisht distante nga politika. Unë nuk e marr seriozisht. Jo vetëm Lulzimbashën, por të gjitha zorat si Lulzimbasha. Gjykata e posaçme e apelit nuk e liroi Sali Berishën nga izolimi. Gjyqtarja Iliriana Udashi lanë në fuqi vendimin e shkallës së parë që kishte caktuar për Berishën, masën e sigurisë rreth shtëpia. Apeli i posaçëm la të pandryshuar masën arrestit shtëpiak për ish-kryeministrin Sali Berisha. Gjyqtarja Iliriana Udashi vendosi që Berisha të vazhdojë të hetohet i izoluar në banesë. Për avokatin e tij mbrojtës, Genc Gjokutaj, vendimi i sentencës ishte politik. As më shumë dhe as më pak, gjykata e apelit vërtetoi që u dekriptua përfundimisht qëllimi politik i mbajtjes në izolim Zotit Berisha, pasi për SPAK-un dhe për gjykatën e antikorrupsion nuk ka rëndësi nëse ai paraqitet ose jo, nëse ai jep shpjegime ose jo, është në dispozicion të procesit apo jo, qëllimi është që ai të izolohet. Ish-kryeministri Sali Berisha mbahet i izoluar prej datës 30 dhjetor pas hetimeve të nisura për privatizimin e ish-kompleksit Partizani. Fillimisht gjykata e shkallës së parë caktoi masën detyrim paraqitje për Berishën, por ai nuk e zbatoi asnjëherë, çka detyroi prokurorin të ashpërsoj masën. Berisha po hetohet për korrupsion me dyshimin se ka favorizuar dhëndrën e tij Amar Maltezi, që përfaqësonte familjet e disa ish-pronarëve që përfituan pronën në ish-kompleksin Partizani. Jamarbër Maltezi, dhëndri ish-kryeministrit Sali Berisha, sot për gati 6 orë ka qenë në SPAK, ku është marrë në pyetje nga prokurorët në lidhje me aferën korruptive të privatizimit të ish-klubit Partizani. Lidhje me kolegun Erman Via. Erman, të përshëndes, ka përfunduar edhe marrë në pyetje Jamarbër Maltezit, çfarë ka deklaruar, çfarë ke mësuar ti dhe çfarë vetë Maltezi tha pas marrjes në pyetje? Tashmë ka përfunduar dhe marrja në pyetje për Jamarbër Maltezin, për të cilin prokuroria e posaçme ka dyshime se është i përfshirë në korrupsion aktiv dhe në akuzën e pastrimit të parave. Ashtu siç deklaroi dhe në momentet e para të futjes në ambientet e prokurorisë, Maltezi pretendon se hetimet e nisura nga prokuroria janë hetime të ndikuara politikisht. Ashtu ai deklaroi edhe në dalje të prokurorisë, ku sipas Maltezit nuk ka kryer asnjë shkelje dhe nuk ka kryer në asnjë moment korrupsion. Por këto akuzat e ngritura ndaj tij janë akuza politike. Ka qenë prokurorja Enkeleda Milonaj, e cila ka marrë në pyetje Maltezin ditën e sotme në prezencë të avokatëve të tij mbrojtës, ku ai në fakt
ka rëzuar pretendimet e prokurorisë që akuzojnë atë për korrupsion aktiv dhe për pastrim parash. Kujtojnë në fakt që prokuroria e posaçme ka dyshime se jam marrë për Maltezi në bashkëpunim me ish kryeministin Sali Berisha në kohën kur ai ka mbajtur postin e kryeministrit, të jetë favorizuar pikërisht nga Berisha në nxjerrjen e akteve nënligjore me qëllim që të përfitonin ish pronarët, të cilët përfaqësoheshin nga jam marrë për Maltezi. Sipas prokurorisë, Berisha ka nxjerrë disa akte nënligjore për të ardhur në ndihmë pikërisht Maltezi dhe më pas nga përfitimi i sipërfaqes së pronës në ish kompleksin Partizani, prokuroria ka dyshime se Maltezi të ketë përfituar një shumë për 5.4 milion euro, për të cilin prokuroria thotë se është përfituar në mënyrë kriminale nga Maltezi. Për gjitha këto e ka dhënë sqarime ditën e sotme i thirrur nga prokuroria posaçme si person ndaj cili zhvillohen hetime me ato dy akuza, ato të korrupsionit aktiv dhe të pastrimit të parave, por si kundër e përmenda, Maltezi vetë ka pretenduar se këto janë akuza politike dhe orkestrojnë pikërisht nga kryeministri Edi Rama. E qartë. Ermal, faleminderit për raportimin. SPAK ka dalë nga godina dhe po ju fletë rinjve për punën dhe të ardhmen. Për ndëshkimin e politikanëve dhe goditjen e grupeve kriminale, Altin Dumani foli me studentë Shkodrës, po tentojmë të thye mitin e pandëshkueshmërisë. Është e lodhshme, por jo e pamundur, ju tha kreu i SPAK të rinjve. Sipas Dumanit, kurajoja nuk mungon, por prokurorët e SPAK duhet të konfirmohen edhe nga gjykatat për veprimet që ndërmarin. Koha do ta tregoj pasi jo çdo gjë shkon vaj. Kemi dhënë shenja se jemi në gjendje të përballim me grupet kriminale për te forcës që kanë dhe lidhjeve edhe me politikën. Jemi përditë në këtë luftë, kemi dhënë shenja. Për të folur për suksese, duhet të presim vendimin e gjykatave për subjektet e nivelit të lartë, tha Dumani, cili refuzoi të flasë për emra konkret, por tha se çdo zyrtar mund të merret në pyetje për çdo çështje që është në proces hetimi, siç ai pohoi edhe ajo e McGonigal. Mirë, kreu gjykatës së lartë, Sokol Sadushi, ka dhënë një shpjegim që ai e quan të detyrueshëm për shfaqjen e tij me shami të kuqe në qaf. Ai sqaron se ka qenë një aktivitet për të nderuar babain e tij, një ndërthemeluesi të një brigade partizane 80 vjet më parë. Kjo shpjegon Sadushi, nuk e largon nga detyra e tij si kryetar i gjykatës së lartë. Kjo fotografi e shkre për më 20 janar në Vlorë, rësil në vëmëndje këto dit nga shumë eksponente opozitës duke e kritikuar ashtë për kreun e gjykatës e lartë. Opozita e ka sulmuar Sadushin me shalin e pionerit e me socialistve, duke thënë se është në shkelje të funksionit si gjyqtar dhe e ka atakuar atë si të lidhur me pushtetin. Pas zhurmës së madhe, reagoi këtë të njëjtë kreu i gjykatës e lartë duke shpjeguar se aty është në një aktivitet. Në nderim të babait të tij që ka qenë ndërthemeluesit e një prej brigadave luftarake të vendit. Në këtë aktivitet janë ftuar mes qindra të tjerëve, me cilësinë e pjesëtarit të familjes së një prej themeluesve të kësaj brigade, babai i tij Malik Sadushi. Ngjarjet e rëndësishme të luftës së dytë botërore janë pjesë e kujtesës dhe trashëgimisë historike të të gjitha vendeve të rreshtuara në Aleancën e Madhe Antifashiste të kohës. Askund dhe askush në këto vende nuk gjykon se ndërimi asaj përpjekje titanike të njerëzimit dhe botës demokratike ka të bëjë me ngjyrime ideologjike të lidhura me të sotmen. Aktet historike, shton Sadushi, nuk mund të gjykohen dhe ndërimi atyre që edhe kanë dhënë jetën për vendin është detyrim për çdo kënd. Në këtë kuptim, pretendimi se kryetari gjykatës së lartë ka marrë pjesë në veprimtari të papajtueshme me funksionin e gjyqtarit është i gabuar dhe jo logjik. Pjesëmarrja në një veprimtari përkujtimore të luftës antifashiste, e cila nderohet sot në të gjithë botën demokratike, nuk cilësohet si angazhim në një aktivitet politik, e aq më pak të identifikueshëm me një parti të caktuar politike në Shqipëri. Prezenca e tij me socialistëve dhe me shallin e kuq e mbyll reagimin kreu gjykatës së lartë, nuk e largon atë nga detyra e gjyqtarit. Por debati nuk është për babain e Sadushit, por për atë vetë. Ai është në fotografi me kryetarin socialist të Bashkisë së Vlorës dhe me deputetin socialist Vullnet Sinaj. Ligjërisht, ndoshta nuk është shkelje, moralisht, sigurisht, është një faull i vogël. Mirë, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, vijojmë me lajmet. Një pjesë e shpërndarësve të drogës të arrestuar në Tiranë gjatë operacionit Tempulli u prangosën pas infiltrimit të agjentëve si blerës. ABC News zbar disa nga bisedat e bëra me syre që kanë ngushtuar të arrestuarit. ABC News ka siguruar disa nga bisedat ku agjentët antidrogës të policisë të Tiranës
të infiltruar në rrjetet e shpërndarjes së drogës, kontaktojnë me disa prej tyre dhe bëjnë blerje të simuluara. Një rast i tillë është blerja një sasie droge tek i arrestuari Besion Tafa. Në bisedat e zbardhura nga ABC News, agjenti policisi kërkon që të marrë një sasi kokaine, ndërsa Besion Tafa, duke dashur që t'i tregoj cilësinë e drogës, i thotë që e ka super tritol, që nën kupton se është shumë e pastër dhe e fortë. Është krizë fare, mo vlla. Kur? Qetësomër burr, o vllaj, këtë e ke super tritol. Nuk e di çfarë ke pirë ti mbrëm, as se ku ke pirë, por kjo është super tritol. Ma jep ta shikoj një herë. Kaq ditë të them vllaj jot, se të gjithë të tjerë thonë se kanë të mirë. Po pra po. Tashi çunave u ka pëlqyer shumë. Më pas biseda mes agjentit dhe trafikantit vijon për të lënë vend takimi në zonën e Oxhakut në kryeqytet. Besion Tafa porositë të drogës i dorëzonte me një tjetër person, në mënyrë që të shmangte takimet e drejtë për drejta me klientët e tij. Edhe arrestimi i Ruben Suqit është bërë pas një tjetër blerje të simuluar. Ky i fundit, duke dashur që të tregojë cilësinë e drogës së tij, shprehet se është yll fare. Tani pret gjysore, po për zotin bona një tjetër se di që ke një orë që pret. Se di kur ke shkrujt, po herë tjetër lajmëroj gjysore para. Po po mor po e kisha dhe me nxitim. 03-she e ke? 04-she e ke yll. Mos do më ngel më shumë, i kalac. 04-she. Mirë vlla. Të arrestuarit e operacionit Temple i dolën të mërkurën para gjykatës së Tiranës, e cila vendosi të lërë prapa hekurave 46 nga 48 të arrestuarit, vetëm për 2 gra, është caktuar masa arrestit në shtëpi. Një shqiptar mbeti i plagosur mbrëm në Greqi pasi u qellua me armë pranë banesës së tij në një lokalitet të Patrës, ai kishte precedent penal në trafik narkotikësh. Një shqiptar u plagos në Greqi në një atentat që ndodhi mbrëmjen e së mërkurës në një qytet pranë Patras. Sipas mediave greke, Emil Backa nga Tirana u qellua me armë zjarri jashtë banesës së tij në Kato Ahaia. 43 vjeçari u qellua 3 herë me armë nga një automjet, i cili me njëherë pas sulmit është larguar në drejtim të paditur. Në vendngjarje, policia sekuestroi 2 gëzhoja pistolete të kalibrit 9 mm dhe një fishek të deformuar pistolete. Njëri nga plumbat e ka kapur shqiptarin në bark. Aktualisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën në spitalin e Patras. Backa është një emër i njohur për drejtësinë greke për shkak të veprimtarisë së tij në trafikimin e lëndëve narkotike. Ai është liruar nga burgu i Korydallos në mars 2023, ndërsa ka dyshime se e vazhdon ende veprimtarinë e tij kriminale. Autoritetet spanjolle goditën një band hajdutësh që dyshohet se kishin kryer dhjetra vjedhje në shtëpi dhe biznese luksoze. Antarët e saj kishin qenë pjesëtar të forcave ushtarake, ndërsa kreu i bandës ishte shqiptar. Në një mega operacion, policia spanjolle ka shkatëruar një band me ish ushtarak nga Europa Lindore, të cilët dyshohet se kanë grabitur shtëpi luksoze në provincën jugore të Malagas. Në pranga janë vendosur 6 persona, duke përfshirë edhe kreun e dyshuar të bandës që është shqiptar. Shqiptari besohet se ka marrë pjesë në të gjitha grabitje duke mbajtur gjithmonë një armë zjarri. Policia e cilësoi atë të dyshuarin si shumë të aftë në grabitje dhe vjedhje. Kombësia e 5 të dyshuarve të tjerë ende nuk është bërë publike. Gjatë operacionit, autoritetet spanjolle gjetën një depo me bijuteri, ora, para dhe armë. Banda dyshohet se ka kryer 71 vjedhje në shtëpi dhe biznese luksoze, kryesisht në Marbella. Me njohuritë e tyre për teknikat ushtarake, ata përdorën masa të rrepta, sigurie personale dhe kundërvëzhgimi, ndërsa lëviznin në këmbë ose me automjet. Ata u trajnuan për të hyrë në çdo lloj prone, pavarësisht lartësisë së mureve dhe perimetrit të saj. Ata ishin të përgatitur mirë për të vepruar shpejt dhe me efikasitet. Shtëpit në qytetin e Malaga, si dhe në qytetet e Stepona dhe Torre Molinos, ishin gjithashtu në shënjestër të bandës. Në të paktën 4 nga grabitjet, policia thotë se është përdorur dhunë fizike. Autoritetet njoftuan se ka mundur që të kapë të dyshuarin me ndihmën e një biznesmeni vendas. Majoranca kërkon zgjatjen e afatit për ligjin e investimeve strategjike deri në vitin 2027. Drafti me ndryshimet është dorëzuar në kuvent. Në të propozohet që edhe rritje në mbi 50 milion euro të vlerës së investimit për të marrë statusin e investitorit strategjik. Afati për investime strategjike do të shtyhet deri në 31 dhjetor të vitit 2027. Drafti me ndryshimet është dorëzuar në kuvent.
Propozimi është bërë nga kreu i Komisionit të Ekonomisë, Eduard Shalsi, i cili ndër të tjera kërkon edhe ndryshim në vlerën e projekteve që do të kualifikohen si projekte investimi strategjike. Aktualisht, vlera minimale e një projekti të propozuar për të marrë status potencial strategjik është 30 milion euro dhe për procedurë të veçantë 50 milion euro. Në draftin e ri, propozohet rritje kësaj vlere dhe për një projekt të propozuar për të kualifikuar si investim potencial strategjik të jetë mbi 50 milion euro si dhe të siguroj hapjen e të paktën 300 vendeve të punës. Një kosi është në ligjin e rishikuar, kërkohet që nëse subjekti synon procedurën e veçantë në çdo sektor, vlera investimi të jetë barabartë ose më e madhe se 100 milion euro, ose investimi të krijoj minimalisht 500 vende të reja pune. Ndër të tjera, kërkohet që të detajohet procedura e paraqitjes së dosjeve të projektit dhe vlerësimit të saj duke përmirësuar afatet e shqyrtimit, që prej vitit 2015, kur është miratuar ky ligj në vende deri më tani, janë miratuar në total 40 projekte investimi strategjik, ndërsa 34 janë ende në fazë vlerësimi. Pjesa më e madhe e këtyre projekteve janë në sektorin e turizmit ose në turizëm të integruar. Fermerët në Lezhë po përdorin gjërësisht fertilizantët organik për rritjen e bimëve. Kjo mundëson një prodhim të pastër për sa i përket mbetjeve kimike. Rritja e prodhimeve bujqësore pa pesticide sjell edhe më shumë të ardhurat për fermerët. Fermerët në vend po orientohen gjithmonë e më tepër drejt prodhimeve bio. Në Lezhë për rritjen e vreshtave dhe të ullishtave po përdoret fertilizant organik, duke ulur ndjeshëm për mbajtjen e kimikateve në produkte. Fermeri Lazer Doda tregon se një vit më pare përdorën në vresht dhe prodhimi ishte i bollshëm me cilësi. Kjo bëri që fitimi të ishte më i lartë. Tashmë ka vendosur që të zgjeroj përdorimin edhe në ullishta. Dhe ka dhënë shumë prodhim, jo si vreshtat e tjera, ka dhënë prodhim të jashtëzakonshëm, shumë të mirë. Dhe ardhë jashtë shumë e pastër dhe mirë. Prandaj si vjet, kena shef që ta prodhojmë që a hedhemi edhe ullëjve, që të japin një rezultat shumë më të mirë, që edhe çmimet të jenë sa më të mira edhe më të larta. Eksperti i bujqësisë, profesor Baki Dervishi, thotë se kjo është mënyra më e mirë për të garantuar një prodhim të pastër dhe cilësor. Në Lezhë po përdoret gjithësisht përdorimi i plerë organike në pemët frutore, ullishta dhe në vreshta, e cila garanton një prodhim të certifikuar bio, duke qenë që prodhimet e tyre do jenë organike të certifikuara sepse do të jenë të pastra nga mbetet kimike, ai jep mundësinë që çmimi i shitjes së produktit të jetë më i lartë. Fertilizanti organik që përdoret në Lezhë prodhohet nga mbetjet shtazore dhe duke qenë i sterilizuar nuk jep infeksione të tokës dhe nga ana tjetër jep bimës ushqim natyral. Mirë rikthyer në studio, do të kemi në këtë moment një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Erneta Shevroja, pasi gjykata kushtetuese sot ka shqyrtuar kërkesën e studentëve të Fakultetit të Drejtësisë, të cilët kundërshtojnë një vendim të qeverisë që detyronte ata të qëndronin deri në 5 vite pas përfundimit të studimeve në Shqipëri. Pra, i pegonte studentët të largoheshin jashtë vendit. Gjykata kushtetuese ka dalë me një vendim ditën e sot me kolegja Erneta Shevroja, do të na sqaroj për më tepër. Erneta? Po, Fabiola. Cili është vendimi i gjykatës kushtetuese? Po. Gjykata kushtetuese ka shfuqzuar pjesërisht ligjin e që prek studentat e mjekësisë dhe që i detyron të ata të qëndrojnë në vend deri në 5 vjet të shërbejnë në sistemin shëndetësor të vendit përpara dhe më pas ata të mund të marrin diplomat e tyre. Kjo ishte si një mekanizëm për të frenuar largimin në masë të bluzave të bardha nga vendi ynë. Gjykata kushtetuese në vendimarrjen e saj ka peshuar dy komponente të këtij ligji. Së pari, detyrimin e shtetit
për të siguruar shërbim shëndetësor në vend dhe së dyti afatet e përcaktuara në ligj, siç e tham janë deri në 5 vjet, për të qëndruar dhe për të bërë shërbim të detyruar deri dhe më pas të linte drejta për të marrë diplomën e mjekësisë dhe për të marrë ndoshta edhe rrugë të tjera nga ana e studentëve. Gjykata kushtetuese ka arritur në përfundimin gjatë nga analizimi i këtij ligji se masa deri në 5 vjet dhe masat e tjera të cilat parashikohen në 4 apo në 2 vjet në bazë të viteve që studentët janë pra në momentin e hyrjes në fuqi të ligjit, janë shumë të ashpra dhe për këtë i kërkon kuvendit qeverisë dhe kuvendit të Shqipërisë që të vendosin afate të reja sipas gjykatës kushtetuese në proporcion edhe me detyrimin që ata mund të kenë dhe në proporcion edhe me të drejtën e tyre për të për të zhvilluar profesionalisht. Pra, në thelb, gjykata kushtetuese ka rëzuar afatet deri në 5 vjet, 3 dhe 2 vjeçar dhe i ka thënë kuvendit bëje edhe një herë ligjin e ri me masa të tjera shtrënguese ose me afate të reja detyruese. Më pak se 5 vjet apo jo? Që të shërbejnë në sistemin mjekësor shqiptar më pak se 5 vjet, pra i ka shkurtuar, i thot kuvendit shkurto afatet dhe bëj edhe një herë ligjin me afate të reja sa i përket detyrimit të studentëve të mjekësisë për të shërbyer në shërbimin shëndetësor shqiptar dhe më pas për të marrë edhe diplomën e tyre. Që praktikisht gjithsesi këta student do ndalohen të largohen më njëherë pas studimeve apo jo? Thjesht do ndryshojë afati. Pra, thelbi i vendimit të gjykatës kushtetuese është që po, qeveria ka hapësira, ka mekanizma dhe duhet ketë mekanizma për të ndërhyrë dhe parimi i parë është që të sigurohet shërbimi shëndetësor shqiptar, por nga ana tjetër i konsideron shumë të ashpra afatet e vendosura aktualisht, pra për studentet të cilët fillojnë hynë në vitë parë, detyrimi është deri në 5 vjet, për studentet e vitit 2 deri në 4 është me 3 vjet dhe për studentet e vitit të fundit me 2 vjet detyrim si pas ligjit aktual të që është shqyrtuar në gjukatën kushtetuese dhe gjukata kushtetuese detyron qeverin që të rishikoj edhe njëherë këto afate, pra të zbusi këto afate, të shkurtoj këto afate dhe më pas pra të mund të veprohet me ligj të ri që të mund të që mund të hyjë në fuqi dhe të veprohet pra gjykata kushtetuese ja njeh mekanizmin e kufizimit të qeverisë, por nuk është dakord me afatet e vendosura pasi konsideron ato të ashpra dhe kërkon që brenda 3 muajve kuvendi Shqipërisë të ketë miratuar një ligj të ri me afate të reja që janë më të kufizuara ose më të buta se këto aktualisht dhe më pas të vijohet me procedimin e hyrjes në fuqi të ligjit të ri në momentin që ai do bëhet, por sipas afateve të vendosura nga gjykata kushtetuese, kjo duhet të ndodhë brenda 3 muajve nga ky moment që ky vendim është përfundimtar. Erneta, të falenderoj për raportimin dhe sqarimin. Faleminderit. Mirë, vjojë më te, qindra persona të sëmurën që nuk mund të lëvizin nga shtrati apo të moshuar, ka nevoj për kujdes me mjek dhe infermier në banes. 31 qindra shëndetësore në qytetet të ndryshme ofrojnë të shërbim për këto kategori pacientësh, dërsa Ministria e Shëndetësisë synon të shtrik të shërbim në të gjithë vendin. ABC News ishte pra një pacientje në Tiranë. Vjolca nuk mund të lëviz. 45 vjeçaria nga Tirana ka lindur me probleme fizike dhe për të kujdeset e oma 80 vjeça. Që në fillim nuk është çuar në kam. Kohët e fundit është diagnostikuar dhe me tension të lartë të gjakut. 12 me 8 e gjys. Mirë pasëm. Shumë mirë e ke. Në pamundësi për të shkuar vetë tek mjeku për të normalizuar vlerat e ti, bluzat e bardha i shkojnë në shtëpi. Kur e marim në telefon, bint janë të gatshme, më kanë ardhur për herë. Edhe mua më kanë dimuar, më kanë bërë dhe mua analizat, jo vetëm gocës, po edhe mua. Mi kanë marrë këtu në shtëpi. 31 qendra shëndetësore në të gjithë vendin ofrojnë shërbim në banes për të pamundurit, invalidët e të moshuarit, që ka nevojë për shërbim shëndetësor të dedikuar. Për
përfshihet matja e tensionit, saturimi oksigenit, matja e pulsit, matja e temperaturës, bëjmë pjesën e plagëve, në qoftë se pacienti ka plagë të hapura, në qoftë se pacienti do shërbim të veçantë nga mjeku specialist, ja ofrojmë dhe këtë gjë. Në qoftë se pacienti ka pjesën e psikoterapisë, i ofrojmë dhe psikologën që e kemi, psikologën e qendrës. Pacientët që përfitojnë caktohen nga mjeku i familjes dhe një ekip infermierësh, shkojnë në shtëpinë e të sëmurit sipas rastit. Varet nga stadi i pacientit. Ka pacient që e kryejmë një herë në javë, ka pacient që kryhet 3 herë në javë, ka pacient që kryhet 2 herë në javë. Qendra shëndetësore 4 ka 36 pacient. Kujdesi shërbimit banesë. Ky shërbim sipas Ministrisë së Shëndetësisë parashikohet të shtrihet në të gjitha qendrat shëndetësore në vend. Në mbledhjen e fundit, qeveria miratoi marrëveshjen e bashkëpunimit me Zvicrën, me afat 3-vjeçar, që parashikon dhe zgjerimin e shërbimit për gratë të kategorive të caktuara dhe fëmijë. Dimitar Kovacevski la drejtimin e qeverisë së Maqedonisë së Veriut, të cilën javën e ardhshme merr një shqiptar për herë të parë në këtë vend. Ai pritet të jetë Ala Xhaferi, që votohet të dielën në parlament sipas marrëveshjes së bashkëqeverisjes. 100 ditët e fundit të mandatit, Maqedonia e Veriut drejtohet nga një qeveri teknike me kryeministër shqiptar. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovacevski, ka dorëzuar zyrtarisht në kuvend dorëheqjen e tij dhe të kabinetit qeveritar. Kovacevski deklaroi se do të rikthehet në krye të qeverisë pas zgjedhjeve parlamentare. Në 9 maj, qeveria sërish do të udhëhiqet nga unë, sikur edhe shumica parlamentare, e cila do të sigurojë antarësimin e plotë të Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030. Dorëheqja e Kovacevskit bazohet në një marrëveshje të nënshkruar mes LSDM dhe BDI, dy partive të koalicionit qeverisës pas zgjedhjeve parlamentare të vitit 2020. Në këtë marrëveshje thuajse 100 ditë para zgjedhjeve do të formohet një qeveri teknike, e cila do të kryesohet nga kryeministër shqiptar. Qeveria teknike, e cila do të votohet më 28 janar, pritet të udhëhiqet nga Talat Xhaferi, e cili gjithashtu do të lërë më parë detyrën e kryetarit të kuvendit të Maqedonisë së Veriut. Përveç LSDM-s dhe BDI-s, në qeverinë teknike duhet të jetë edhe opozita. VMRO, DPMNE, si takojnë Ministria Punëve të Brendshme, Ministria për Punë dhe Politikë Sociale dhe tre zëvendës ministra me kompetenca të veçanta, që do të thotë se ministrat nuk do të mund të marrin asnjë vendim pa miratimin e tyre. Kryetari VMRO, DPMNE, Kristian Miskoski, ka thënë se partia e tij nuk do të votojë Talat Xhaferin si kryeministër të qeverisë teknike. Mirpo edhe nëse nuk voton pro, opozita nuk pengon formimin e qeverisë së re, meqë shumica parlamentare ka numrin e nevojshëm prej 61 votash. Serbia ka arrestuar një zyrtar të lartë që dyshohet se punonte për shërbimet sekrete të Shqipërisë. Sipas mediave serbe, ai ishte pjesë një rrjeti të drejtuar nga një tjetër shtetas serb, i arrestuar disa javë më parë. Falsifikovanje. Adis Dazdarević, zyrtar i lartë dhe kandidat për këshilltar komunal i Aleancës Bosnjako-Serbe në zgjedhjet e fundit lokale në Novi Pazar, është arrestuar për spionazh. Media serbe raportojnë se Dazdarević është vënë në pranga pas dyshimeve se ishte pjesë e një rrjeti spionazhi të organizuar nga një shteta serb, i cili po ashtu arrestua nga policia serbe 2 javë më parë. Autoritetet serbe kanë konstatuar se zyrtari i lartë i Beogradit, duke u zbatuar urdrat nga organizatori spionazhit, grumbullon të dhëna dhe informacione të rëndësishme për shërbimin inteligent të Shqipërisë Shish. Të dhënat e mbledhura nga kandidati për këshilltar komunal i janë dorëzuar shtetasit serb, i cili më pas i ka përcjellë në shërbimet inteligjente të Shqipërisë dhe Kosovës. Në këmbim ai është përblyer me para. Gjatë kontrollit të lokalit që ka përdorur Dazdarević, janë gjetur një sër sendesh që kanë të bëjnë me kryerjen e veprës penale të spionazhit. Më 13 janar, antarët e Agjencisë për Siguri dhe Informacion në Serbi, BIA, arrestuan një shtetas serb. Ky i fundit u akuzua që mblidhte të dhëna nga Beogradi për shërbimin informativ shtetror të Shqipërisë, Shish, duke vepruar në bazë të urdhrave të tyre.
Konkretisht, si që thonë mediat vendase, e vendosi kontakte edhe me strukturën e sigurisë në Prishtinë. I dyshuari ishte i angazhuar në mbledhjen e të dhënave relevante politike të sigurisë dhe ekonomisë në Serbi, të cilat ishin objekti interesimit të shërbimit inteligjent të Shqipërisë. Presidenti Zelenski në komentin e parë për rrëzimin e avionit rus, tha se Rusia po luan me jetët e të burgosurve Ukrainas dhe kërkoi hetim ndërkombëtar për këtë çështje. Ndërsa inteligjenca ushtarake e Ukrainës ka deklaruar se nuk ishte informuar për të siguruar hapësirën ajrore si në rastet e mëparshme të dërgimit të burgosurve. Rrëzimi i avionit në rajonin jugor të Rusisë ku 74 persona që ndodheshin në bord humbën jetën ka krijuar një kaos të informacioneve. Faktet nuk mund të verifikohen në mënyrë të pavarur, teksa Kievi dhe Moska hedhin akuza të ndërsjellta për përgjegjësinë e ngjarjes së rënd, ku në mesin e viktimave raportohet se kanë qenë 65 të burgosur Ukrainas. Presidenti Volodymyr Zelenski fajsoi Moskën. Në një deklaratë Zelenski tha se Kremlini po luan me jetën e të burgosurve Ukrainas, ai kërkoi një hetim ndërkombëtar. Tani është e qartë se rusët po luajnë me jetët e të burgosurve Ukrainas, me ndjenjat e të afërmve të tyre dhe me emocionet e shoqërisë sonë. Duhet të vërtetohen të gjitha faktet, deklaroi Zelenski. Rusia ka thënë se nuk ishte të mbijetuar pasi Kievi kishte rrëzuar avionin, duke shkaktuar vdekjen e 65 të burgosurve lufte Ukrainas, 6 të ekipazh rus dhe 3 shoqërues. Moska pretendoi se po shkonte drejt Ukrainës për shkëmbim të burgosurish. Inteligjenca ushtarake e Ukrainës ka thënë se nuk ishte thënë të siguronte hapësirën ajrore si në rastet e mëparshme. Siç e raportojnë mediat ndërkombëtare, komentet e inteligjencës ushtarake të Ukrainës u pan si pranimi heshtur se ajo rrëzoi aeroplanin e transportit ushtarak, edhe pse theksoi se nuk ishte informacion të besueshëm se kush ishte në bord. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës aplikohet për herë të parë ekzekutimi me azot i një të dënuari me vdekje. Dënuari në Alabama i ka mbijetuar një injeksioni të dështuar 2 vite më parë dhe tani është hera e dytë që i nënshtrohet ekzekutimit. Për herë të parë në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i burgosëri pritet të ekzekutohet me gaz azot. Një i dënuar me vdekje në Alabama humbi betejën e tij të fundit ligjore, që do të parandalon të ekzekutimin e ti. Gjykata e lartë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka refuzuar kërkesën e Kenneth Smith, një vrasës me pages, i cili ka mbijetuar një injeksioni vdekje prurës të dështuar në vitin 2022. Gjyqtarët refuzuan të dëgjonin argumentet e avokatëve të ti, si pas të cilit një tentative dytë ekzekutimi pas traumës së shkaktuar nga dështimi së parës, do të shkelte mbrojtjen e amendamentit të 8 të kushtetutës, kundër dënimit mizor dhe të pazakontë. 5 gazetar do t'jenë në gjendje të dëshmojnë ekzekutimin e Smith. Smith, 58 vjeç, u dënua në vitin 1989 për vrasjen e gruas e një predikuesi, Elizabeth Sennett, një vrasje me pages. Ajo u dënua dhe më pas u godit me thik në gjoks dhe qaf. Vdekja e saj u organizua për të dukur si një grabitje në shtëpi. Burri i saj, një predikues i zhytur në borxhe, kishte orkestruar skemën për të mbledhur paratë e sigurimit. Ai më pas vrau veten. Alabama do të bëhet shteti paramerikan që do të ekzekutojë një të burgosur duke detyruar atë të thith azot të pastër në një mask, një metodë e miratuar në Mississippi dhe Oklahoma, por deri më tani nuk është përdorur kurrë pasi konsiderohet e papranueshme, edhe si një formë eutanazie për kafshët. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Poeti i shquar shqiptar Lazgush Poradeci kthehet pas 100 vitesh në Graz të Austrisë ku ka studiuar dhe ka jetuar atje për 10 vite. Albanolog austriak Robert Pichle në një intervistë për ABC News thotë se ky është një zbulim për qarqet letrare dhe publikun austriak. Mbrëm nuk fjeta gjithë natën nga turbullimi. Edhe sot mendin e kishë në telefon. Dilnja jashtë dhe vinja prap në dhomë, sepse thesha të jem në shtëpi në qofse më vjen ndonjë telefon. Prisi i poezis lirike bashkore shqiptare Lazgush Poradeci rikthehet pas një shekulli në Graz të Austrisë. Albanologu austriak Robert Pichler thotë se dhe për të ka qenë një zbulim 10 vite më parë në qytetin e Pogradecit, muza e vet poetit.
Shumë interesant, kur isha i ftuar në Bokratec, si antar i juris, po, te në Balkan Film and Food Festival. Dhe aty un takova të rinjt, vajza edhe tjem, që ishin të entuziasmua, për si thoni ju, e kanë kishin poezit të las fulshit në qepin e tyre, kanë lecuar, e atëherë unë isha ishte një surpriz për mua, po. Dhe me këtë event unë filova për të marë, apo për të angazhuar më shumë me autorin, po. Pas 6 poezive të vetme për kthyer vite më parë, tashmë revista letrare Lishtungën i dedikon një analizë të mirë fillt për jetën, veprën dhe poezive lirike në gjuhën gjermane. Kishte përkthime. Atëherë vetëm me duket 6 poezi janë të përkthyer në gjuhën gjermane nga një përkthyes gjerman, Hans-Joachim Langsch. Ky ka qenë me duket iniciativa e parë për përkthimet e Lazgushit. Pishler cilëson fort të vështirë për këthimin e poezisë së Lazgush për Adecit, pasi ai ka kryuar dhe brenda Shqipës neologizmat e ti. Unë mendoj që Lazgush është një autor jashtë zakonshëm i rëndësishëm, ai ka një potencial, një mundësi për një përhapje edhe jashtë Shqipërisë. Por problemi është gjithmonë përkthimi i poezisë, sepse përkthimi i poezisë është aq kompleks, po është një çështje aq e vështirë që vetëm disa njerëz të shquar, po mund ta bëjnë. Ndërkohë që artistja rezidente Lori Lako ka qenë nismëtarja për shfaqjes së Lazgush për Adecit në Austri. Ajo veçon poezi në dy dimensione, e veçmas, mos bindjen e poetit ndaj diktaturës. Është shumë i rëndësishëm për poezin që ka shkruar, po ajsa është i rëndësishëm për poezin që nuk ka shkruar. Pasi Lazgushi ka refuzuar që të shkruaj poezi të cilat kishën të bënin me diktaturën, me sistemin totalitar shqiptar, dhe si thuash gjatë gjithë periudhës të diktaturës, a ishtë ka ushtruar profesionin e tij si përkthyes, por si thua ka kundërshtuar idenë e poezisë, pasi poezia ka nevojë për liri shprehje, ka nevojë për atë që ai do të quante zog i qejve. Biblioteka Kombëtare në këtë 125 vjetor lindje ekspozoi edhe bibliotekën e poetit, që prej një viti është bërë pjesë e saj. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër, unë ju ftoj të klikoni në webin ton abcnews.al për gjithërat e tjera zhvillime. Gjithashtu na gjeni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Në orën 16:00 vjen kolegja Linda Karadaku, qëndroni me ABC.